Një mësues nga Mirdita, të cilin sfidat e jetës e çuan deri në Itali për të punuar, është bërë edhe arsye sjelljes në vendin e tij të eksperiencës italiane për përmirësimin e gjendjes së sipërfaqeve pyjore dhe mbrojtjen e tokës nga erozioni. Zef Gjona i tregon se gjithë zona nga rrëshenit në Burrele për te i rrezikohet nga erozioni për shkak të shfrytëzimit pa kriter të pyjeve. Kjo bën që si bujësia ashtu edhe turizmi malor të zhvillohen me vështirësi. Eksperienca italiane vjen në formën e pemëve shumë të veçanta, të quajtura paulonia. Ajo mbillet edhe rritet shumë shpejt pa patur nevojë për shërbime të shumta. Brenda 3-4 viteve ajo arrin lartësin 15 metra. Në këtë mënyrë, kjo pemë ofron një zgjidhje shumë efektive për pyllëzim, por edhe për lëndën ndryshore në të ardhmen. Dato questa pianta in questa zona, siamo tornati dopo 50 giorni a controllare per un controllo e la pianta è cresciuta bene, come vedete, dopo un Kjo pemë mbillet edhe për 50 ditët e para ka nevojë për disa shërbime të thjeshta si ujitje dhe plerim. Ne sot këtu kemi ardhur për të parë këtë parcelë eksperimentale dhe gjithçka duket shumë mirë. Paulonia ofron zgjidhje shumë efektive pasi rritet shpejt. Brenda 3 viteve ajo rrin lartësinë 15 metra. Pema ka gjethe të mëdha, të cilat ndihmojnë në pastrimin e ajrit, ndërkohë që trungu i saj është i drejtë. Ku bërë kështu edhe një burim shumë i mirë për lëndët rrusore. Shpejtësia e rritjes është ajo që do të ndihmojë si në pyllëzimin e gjithë zonës, në mbrojtjen e tokave nga erozioni, por nuk do të pengojë fshatarët për zhvilluar bujqësinë apo për të shfrytzuar pyllin. Për gjithë zonën që shtrihet përgjatë lumenjve, erozioni është një fenomen që ka dëmtuar rënd bujqësinë, ndërkohë që është duke dëmtuar edhe potencialin e zhvillimit të turizmit malor. Kjo eksperiencë sjell nga Italia është vetëm hapi i parë që vet njerëzit të përmirësojnë jetën e tyre. Sigurisht që jo vetëm për këtë fshat, por edhe për fshatrat e tjera të kësaj zone që shtrihen gjerë në zonën e Matit, sepse ne jemi tashmë duke në mes të dy lumeve, lumit Mat dhe lumit Fan, pra kur sigurisht edhe mënyrë logjike pasqyrat e rrëshitjes janë të konfirmuara, por jemi edhe një zonë që zbret nga zona e Malajve. Pra nuk janë marrë masa, unë do të thoja se nuk ka patur një bashkim të mendimit ekspertëve dhe të nevojave të zhvillimit. Qofshin ato bujqësorë, qofshin agrokulturorë, pale pastaj elementet e tjerë turistik. Jemi në moment kur këtu sapo ka rikaluar rruga e re që shkon për Burrel, është rruga e qeverisë sa me zogut dhe prishit e strukturave të tokës, tendensat për të padur një bujqësi ekstensive, kanë prishur të gjithë regjimin e mbrojtur të këti tereni. Kështu që në fakt, jemi në moment kur bashkimi i ekspertëve në imendit, qofshin ato geologjik dhe inxinjerit e tjera, mundet të japin projeksionet mbrojtëse të këti problemi.